Përshëndetje miq të Artkallt. Ja ku jemi sërish në këtë të shtunë me mua Linda Lupin. Për çfarë do të flasim sot? Kë do të kemi të ftuar? E në fakt do e fillojmë pikërisht tu intervistën e parë. Nga vetë ambienti kuptohet. Kur vjen puna tek fjala, kush më mirë se sa arti i letërsisë mund ta shprehë atë? Do të kemi të ftuar një autor librash, përkthyes, gjithashtu dhe pedagog në Universitetin e Arteve. Ai është Primo Shllaku. I pandalshëm nga pena, si një dashuri me kohë të plot ku pavarësisht kalimit të viteve, pasioni i shkrimtarit për letërsin mbetet për herë i ri. Ashtu si lulet e ditë natës, një prej veprave më të rëndësishme poetike, u krijuan dhe kur zdolën prej mitrës që u sheu, sepse jeta zhvillohej vetëm ditën dhe këto ishin lule nate. Dashunia fillon prej gjysmës, do të vish, do të ikësh, ti do të kesh kamp të kuqe, putës të bardha. Ah, ta kisha dhe unë një i prej gize. Ti që në jetën ti me u fute, gjan e gjatë. Si da marë lagështine në një mur prej ashti. Ti e pavdekshme, e unë një dit do të vdes. Se di se si, se di se pse, se di se sa. E syni im, qështash, shtërzen një lot të fort si breshëm. Kur mbaron nata e natës, zbulohet se mitra që i mbajti përtej nëntëmujshit natyrshëm, ishte ajo, Andra, e cila vazhdon përtej shisave të pjekuna. Andra, ashtë placenta e safrani i poezis. Profesor, mirë se erdhët në Artkallt. Është kënaqësi që të kam në intervistën tonë të dytë, po kësaj herë në një dimension tjetër, nga radio në televizion. Profesor, më lejoni të përmend disa nga autorësit e librave tuaja, pasi jeni autor i disa librave në poezi, ashtu edhe në prozë, romane, gjithashtu si Hana e Njelmët e Ditës, Lule Nate, një libër i thurur me plot 100 poezi, edhe Fjalët Shkojnë në Ferë, Studimin Kritik një uliks që s'mbriti kur në i tak, Përmbledhjen me novela muzikantët, libër me tre drama Aktor pa kujtes, dhe deri një numër rekordesh përkthimesh si Kujtime të përtej varit të François René de Chateaubriand, Lule dhe së keqes, Metamorfoza e Franz Kafkës, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë, sepse është një rend i gjatë, një listë e gjatë. Gjithashtu, ju jeni profesor i estetikës, historisë artit, ku trajtoni dhe bazat e kritikës dramaturgjisë në Universitetin e Arteve. Ku bazohen pikërisht shkrimet tuaja të para dhe ku e kam prejardhjen? Shkrimet e mia të para janë edhe sprova, kështu që kanë vler vetëm arkivale, nuk kanë ndonjë vler artistike, po që janë, si themi, ato fluskat që ngrihen mbi një sipërfaqe për të treguar se në atë sipërfaqe ka temperaturë. Ajo që unë mundem me thënë me përgjithësi edhe me vërtetu për para kujdo që i interesohet, është se shkrimet e mija kanë fillu dikun nga vitet 65, kur unë isha në shkollën e mesme, pra unë klasën e 10 ose në maturë, se në atë kohë matura kishte 11, ishte 11 vjeçare. Janë disa poema që kanë tërgu ose kanë shpërthy ma përshtypja ime e madhe e mëritjes njeriut në hanë. Edhe njenën për ty në kam thënë, o njeri që po ju mbolon dheu i zbulimit. Pra kisha parasysh se diska e madhe e zbulohej, në shkenca, dhe ai dhe që ne heqim kur zbulojmë, binte mi brazin tim dhe mbulonte. Pra, diçka zbulohej për me namullu ne dhe për të navarros ne një farë mënyrë. A ka arë natyrshëm letërsia të kju, apo ka ndodhur diçka, e cila ju ka orientuar që më pas të shkoni drejt këti rrugtimi? Arti nuk vjen natyrë.
arti vjen në mënyrë të shtuhishme, zakonisht vjen ose tyra më shqen ndërs, ose duke shpërthy dritare, ose makar edhe në mënyrën e Santa Clausit që futet nga o gjaku. Asë kërkush nuk e mën mën momentin e plagosjes ti me artë, sepse ajo është një proces shumë i gjatë, psiqik, që lidhet me moshën, lidhet me eksperiencat, lidhet me leximet, lidhet me kontaktet kulturore, lidhet me epokën, pra janë shumë faktor që na e kthejnë kokën nga ajo anë, dhe ne përfundojmë si lule djedhat që shohin gjithmonë nga pranimi, nga linja e djedhit dhe mesim të tjetë. Monologoni shpesh me veten, profesor? Po, nuk monologojnë vetëm shkrimtarët edhe njerëzit e artit, monologojnë të gjithë. E mira do t'ishte me pyt i astekt e njerëzimit, se ata i din sa monologjet i bajnë njerëzit pa dallim profesione. Cilat janë bisedat më të shpeshta që bëni me veten? Bisedat më të shpeshta që unë bëj me veten time janë bisedat që vetja ime bën me personazhet e mi. Pra, përpara se më hedhin letër, ata grimcohen, para përgatiten, elaborohen, pa e ditë se nesër mund t'jenë fakte të mbetëse në një letër ose në një libër. Na elaborojmë shumë personazhe, shumë probleme, shumë mendime elaborojmë. Dhe vetëm një pjesë vogël e tyne arrin me dalë një letër. Pjesa tjetër sakrifikohet për shkak se arti punon me rendimente shumë të ulta. Pra, përpunon një tonë dhe për me zjarë një gram arë. A ka pas një fush tjetër të artit ku ju keni dash të prekni, ose ka qenë një pasion i fshehur juaj që... Po, jo, nuk ka qenë pasion i fshehur, ka qenë një pasion shumë i shprehun, po për fatë mirë, unë e durova dhimjen e braktisjes, që artit kinemas, të cilin e kam dashë fort edhe kam edhe studiu fort. Në fillimet e 10 vjeçarit të rejtë tjesë time, por të i pas e kinemaja shqiptare ishte komplet e zhytun në ideologjin, propagandë dhe në partishmëni të cilin unë e kam kontestu gjithmonë dhe vazhdimisht njërë konsekuente me ata që kam shkru, unë hoqa dorë me dhimjet madhe, sepse ajo ishte një nose që së më bandim. Qëpar ju bëri që të mërnit këtë vendim? Unë kisha nevoj për një nose tjetër, dhe ajo nose duhet të marun të sekretin. Kinemaja do shfaqa e atje dhe në rrallë parë, në qovë se do veja diska nga ata që kisha mërnu, kuptohet që unë do shkoja derit veç katërim. Do doja të zhvendosëshim pak në një cikl tjetër të jetës, po shkojmë në vendlindjen tuaj, qytetin e Shkodrës. Cili nga qytetet është më afër zemrës tuaj? Shkodra ku ju keni lindur, apo Tirana ku ju aktualisht jetoni? Referohem Kostandin Kavafit, një poetit shumë të madhë, Aleksandrin. Kavafis thot, mos ik prej qytetit thot, se qytetin e ke me vete kudo që i shkosh. Pra, ai qytet Shkodra, unë s'kam pas nevoj kurt për gjithë Shkodra. A kurtën se në Shkodra ka edhe banka, a kurtën e unë s'kam asik krys lekut atje. Unë kam marrë për atje humusin, kam marrë një grusht humus, i cili është kaq i domosdoshëm për rritjen e shpejt dhe për kërthnezjen e farve të mira,
dhe kam marr me vete, për i ti e kam gjithkun me vete, kam frymen e artit, frymen e tolerancës, frymen e mahnitjes para gjanave të bukra, dhe një farë pulkri kulture, do më thënë një kulture të shëbukërës, e cila shifet gjithkun, që është promovu prej banorve qytetarë të ati vendet, të cilët i kanë veshë vajzat e veta bukur, i kanë leju me ba makiaj, shpiti kanë stolis me sene të pazakonta, kur kanë qenë poet, kanë shkru poezit paharrushme, kur kanë qenë piktor. Ndjeni me faqe që keni lindur në një qytet si Shkodra. Duhet me ardhë për dika, dhe me ardhë për dika, ku origina është një vend i inicum, pra i nistum, që nuk është në zero, është një ndim shumë e madhe, po edhe përgjësi shumë e madhe, se pastaj, kur ti vjen për një vendit pa njofton, kuptohet që nuk ke se me ke krasosh edhe duke si je, vetëm pse je maj miri. Kurse kur ke le dikun ku pylli ashtë i gachem dhe pëmët janë që duhet me qu kryte me tra kapela, kuptohet që aty masane ke nisesh me gola hynë me minus gola në lojë. Çfarë keni marrë me vete nga Shkodra që e mbartni gjithandej kudo që shkoni? Nga Shkodra kam marrë me vete aftësinë e pak negociueshme me u mahnit para zbukurës, kudo që të jetë. Dhe kam marrë me vete edhe një jotë madhe të cilën e baj në shpinë si kryq, për t'ja thonë gjithë atyne sendeve të cilat ne përpiqen me na humë në ordin, me na e prish drejtimin, drejt yllit, që gjykush e ka një yll të vetë dhe nisë e drejti. E nisë me një listë gjatë të librave tuaj në fillim, por do doja ta mbyllnim duke krijuar pak pritshmëri tek publiku të cilët po na ndjekin në botimin tuaj më të ri që do të vi vetëm për pak ditë. Mund të na zbuloni? Ashtu shpresoj. Patjetër, dhe ne jemi mezi e presim. Po. Unë kam përfunduar një roman i cili filloi për më pak faqe, më pak volum dhe nevojat e mbështetjes temave dhe të arkitekturë njësë ti, më qënë tek 400 e sa faqe. Në mënyrë esenciale, ajo që do donim të zbulonim, sa do pak për të krijuar një lloj pritshmërie dhe një lloj ideje, me çfarë do të përballet audienca? Atëherë, unë po them që unë kam audienca, në qofë se do tjetë kurioze me u përbal, do të gjaj një liber i cili flet për një periud shumë të njofton dhe shumë që ka shumë shkrime për te, për periudën e një periud, pra për vitin 1923, 24 dhe 25, janë 3 vjetë, jeta e një djaloshi, apolitik, që s'ka shku as partizan, as manekti, dhe metamorfoza e ti, pra mënyra se si formohet ky, mërëna këtë në 3 vjetëve, duke kalu nga një jetë shumë rutinore, në një fatkeqësi dhe në një incident shumë të madhë që është burgosja e ti pashkak, po jo pa arsye, dhe pastaj, po themin e hovi i ti, ose kapërcimi që i ban ai vetes ti së të dere atë hershme, duke unis prej faktit, prej fakteve dhe prej ndryshimeve që kanë përsaktu të ai kushtet. Epoka i qëndron thjesht si sfond, aja është një njeri që i vepron kretë ndryshej, nga ashtu siç deri tashti
letërsia e jonë, edhe realizmi socialiste, edhe noi tjetër që jashtë përpjek me shkru për atë kohë, pra ka të regu që kishte një influencë shumë të madhe koha në gjarjet e njën e tjetër. Kjo është një njeri komplet indiferent, komplet i huj në epoks, epoka e godet e gjakos, e nëzin, e dëshpërën, por ai ka një sistem tjetër të mendimit edhe ai e kupton se pafajësia dhe ideja me ne i pafajshëm është shkaku i një fatkeqësie shumë të madhe. Pra ai njeriu duhet të hidhet, duhet të përlyhet në jetë në mënyrë që të jetojë. Përndryshe metet pa jetu dhe jetojnë ata që përlyen. Një roman i titulluar Pesha e padurueshme e pafajësisë. Janë tre përa PPP, a kupton? Asnjëherë emri im nuk ka dalë në fuqi të tretë, po s'ka gjë. Do ta shohim se çfarë fati ka ky roman, unë po baj shaka. Është pra një roman me epoke, pra që merr epokën e vet dhe e trajton një personazh në një mënyrë krejt ndryshme dhe në te zbulohet kriza e madhe morale dhe shpirtënore e një brezi i cili e kupton se po sakrifikohet vetëm sepse ka dasht me meti pa fajshu. Profesor, ishte te i masë kënaqësi që ndatë me ne këto pjesë të jetës tuaj, të krijimtarisë tuaj gjithashtu, tu në Artcall. Si gjithmonë, minutat ikin shumë shpejt me ju. Shumë mirë që ikin minutat, se ne na duhet me dalë prapë. Po të mos ikshin, do të me dalë e herë dhe marrën e... Absolut, jemi në pritje të romanit Pesha e padurueshme e pafajësisë. Dhe ju uroj shumë sukses. Edhe unë jam më në tension se ju, sepse libri e kam, unë e kam marru të ashtje pres verdiktin e lexuesit, me siguri nuk kam e pas në një sukses, për shkak se ai prek një periudhë shumë delikate, e cila është mitifiku, adin, po unë po mundohem me a hek ca gur miteve. Po vendoseni në rolin e kritikut, në tashmë. Po pa tjetër, sepse kritiku maj madha shkrimtari, ai e zbërthen epokën, ai i hek e qëranjos mitin dhe vendos njeriun e thjesht, njeriun që pëson, njeriun që vur, njeriun që bëhet arenë e një krize morale dhe e një, po theme ne, edhe një misteri, se ka edhe një mister mërëndë. Edhe njerë ju falenderoj. Ajde, falenderit edhe pejdoj. Pjesë të dytë të Artcall, jemi zhvendosur dhe ndodhemi pikërisht në Akademinë e Filmit dhe Multimedias Marubi. Arsyeja pse jemi këtu, nuk jemi rastësisht, por do ndjekim një insert dhe do t'ja zbuloj vetëm pas pak, sepse do t'flasim për filmin, do t'flasim për regji dhe skenar. Alo! Ojet! O shpirt! Në fillim të këtij viti, erdhi për publikun në çdo kinema Shqipëri dhe Kosovë me filmin e tij të parë me metrazh të gjatë aksion komedi, Policë për kokë, me një realizim të suksesshëm nga kasti aktorëve të njohur si brenda dhe jashtë vendit. Suksesi një pune të gjatë të mezi pritur, arriti të mbushte sallat të kinemave plot me publik, të cilët e shihnin filmin edhe për të disatën herë. Duke krijuar kështu pritshmëri tek publiku për suksesin e radhës. Nuk qëllova unë, qëlloj ky. O blici? Qa blici? Ure, pse i shuti? Deshën përdonu unë, mërë shef. Ne erdhëm këtu, në ambientet e Akademisë të Filmit dhe Multimedias Marubi,
ku nisën edhe hapat e para të maturimit të një ëndre për regjizorin dhe skenaristin Aldo Marku. Me nostalgji, tregon eksperiencën e tij akademike, aty ku projektoi edhe të ardhmen e tij drejt kinematografisë. Ashtu siç edhe kemi kuptuar nga inserti, ndodhemi pikërisht me regjizorin Aldo Marku. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Art Call, mirë se ju gjetëm këtu në vendin ku ju ruani shumë nostalgji, besoj, në Akademinë Marubi. Shumë e vërtet, faleminderit për ftesën dhe mirë se erdhët edhe ju në shtëpinë time të dytë. Pikërisht, më pëlqen her pas here që të ftuarit i sjell në habitatin e tyre. Nostalgjia e parë ose direkt imazhi i parë që ty të vjen sa shkel në këtë akademi? Në fakt, sa herë vi në këtë shkollë, gjithmonë më duket sikur nuk kam ikur kur. Këtu kam kujtime absolutisht jashtëzakonshme. Kjo shkollë ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në atë që unë quaj në themelet e formimit tim, si kineast i ri, po themi dhe... Gjithmonë mundohem gjej kohën që të vi të paktën për shfaqjet e fundvitit, për çdo film që shfaqet këtu. Edhe pse kohët e fundit kam qenë pak si shumë i zënë, edhe nuk e kam kapur dot në kohë, po sa herë vi më duket sikur nuk kam ikur kurrë. Si lindi kinematografia tek ti? Si u bashkua në rrugtimin tënd të jetës, le të themi? Në fakt ka qenë një dashuri e hershme. Pra aq kohë sa mund të mbajmë, gjithmonë kam dashuruar për të parë filma. Mbaj mend që kur kam qenë në klasë të 5 dhe u hap një nga bibliotekat e para në Shqipëri, në Tiranë, kam qenë abonenti më korrekt, abonenti më i apasionuar, ishte divertimenti im kryesor, domethënë zbavitja ime kryesore. Dhe shikoja pa frikë 5-10 filma në ditë. Më tej gjatë jetës, edhe pse provova disa rrugë të ndryshme, domethënë provova sportin, provova artet marciale, gjithmonë filmi ishte aty, pra pasi kthesha në shtëpi, ishte ajo e vetme gjë. Pas e më ka larguar dhe nga vetmia, sepse jam fëmijë vetëm, dhe gjithmonë përballë ekranit, domthonë ishte ajo zona ime ku merja formimin, merja kulturë, merja imagjinata, mund të qenë dhe kjo. A e ke një pikë finale, një qëllim ku ti dëshiron që të shkosh drejt asaj pike, ndër këto 10 vite ose 5, le të themi, duke qenë se i bën planet 5 vjeçare? Tani, teknikisht, mendoj që e bukura e kësaj fushë është që nuk është për destinacionin, por është për gjithë udhëtimin, gjithë rrugtimin. Pra unë po e bëj atë që dua të bëj filma. Ama filmin tjetër dua ta bëj më mirë se ky. Filmin tjetër dua të eksploroj një zonë tjetër, të jem unë më i rritur, më i profesionalizuar, më i formuar dhe filmit ta pasqyroj këtë gjë. Po nëse mund të them një qëllim, është që unë i kam vënë vetes qëllim që të shkelet tapetin e kuq në Kodak Theater në Oscars. Dhe jam shumë i sigurt që do e arrij. Absolutisht. Edhe duke qenë edhe fillimi i rrugtimit tënd, filmi Polic për kokë ka qenë filmi i parë joti në fillim të këtij viti, ku që në premierën e tij shënoi sukses apo jo. Le të themi që fillimi i mbar gjysma e punës. Si ishin ndjesitë e tua të para kur shikoje sallat plot në kinemat e Shqipërisë dhe Kosovës, duke u shfaqur puna e një viti, apo jo? Sakt. Teknikisht, kur shikoja sallat aq plot, kur shikoja në pritje, pra dilnin plot, futeshin plot, ishte pak si surreale, do më thënë, akoma nuk e kuptoje, e shikoje gjithë të dashurin që po merje, po nuk e kuptoje qëfar do më thënë kjo gjëja. Pra e përkthyer në një përqafim nga publiku që po e pëlqejnë produktin, po e shikojnë për herë dytë, për herë tretë, po e duar trokasin, ndjen një shmase e mirë, një shmase e bukur, është një arritje që nuk paguhet dot as me para, as me, është një, si thosh, një ndjesi që nuk e blen dot. Është edhe përgjegjësi, patjetër. Përgjegjësi pse? Po është një shmase përgjegjësi sepse janë gjithë të mira njerëz, të cilët janë përballë ekranit dhe po marrin kohën e tyre 2 orë për të parë çfarë i ke propozuar ti, për të prekur mbas apo për të reflektuar mbi atë gjë për cilën ti ke ngacmuar. Dhe është përgjegjësia e zakonshme. A mendon se dua të ndaloj pikërisht këtu? A mendon se regjizori mbart në vete një përgjegjësi për të përcjellë një mesazh në shoqërinë shqiptare edhe më tej? Jashtëmase, mendoj që regjizori ka përgjegjësinë më të madhe gjithmonë dhe është një medium që prek të paktën në këto kohë, sidomos në periudhën digjitale me kaq shumë ekrane.
përballë nesh, është një medium i cili ka aksesin më të gjerë në gjithë popullatën dhe përgjithësia është jashtëzakonshme sepse në fund të ditës ti po përpiqesh të ngacmosh diçka apo të japësh një mesazh të fshehtë, nëse apo qoftë edhe të ndryshosh një mbas edhe një tabu apo një kulturë apo edhe një mendim. Cili nga rolet do doje të ishe që absolutisht e ke pasur mundësinë, sepse vetë regjizor, vetë skenarist dhe shumë bukur mund ta vendosje vetë në një nga rolet e policë për kokë. Në cilin nga rolet mendoje se unë jot do t'i përshtate njërit prej personazheve? Po kjo është, më vjen përqeshur në fakt, sepse babi im më shtyn gjithmonë që t'i jap një rol vetes. Gjithmonë, do të thënë. Që ti të dukesh, mos t'i jesh gjithkohë. Kur shikon edhe filmin, që kalon edhe filmi radhës, edhe nuk i dash rol vetes, ç'po bën? Paktën te tjetri e rol vetes. Edhe unë që i them gjithmonë, kur t'jem gati. Në radhë parë është përgjithsisht shumë e madhe, domosht është trysni që të bësh edhe regjin. Unë jam akoma regjisor i ri, po mësoj veglat e mia, po rafinohem me kalimin e kohës edhe domon nuk e shoh akoma të kem luksin që të dal edhe përpara. Gjithsesi, aty në backstage, në regji ku ishe, në gjatë skenarit që ti shkruaje, ku e shikoje veten tënde? Ku e projektoje, në cilin nga personazhet? Po te ky filmi? Po. Po figurant, po themi, figurant. Jo në rol protagonizmi. Po nuk mund ta dëmtoje, duhet shumë filmi për ta dëmtuar me vu veten aty dhe unë nuk e gjykoj dot as veten kollaj kur jam para kamerës. Mbrapa kamerës e gjykoj. Ke patur një kast aktorësh të njohur gjithashtu në Policë për Kokë, si Arben Baraktari, Nik Xhelila, Olsi Bylyku, e të tjerë e të tjerë, pa dashur, pikërisht Alfred Trebicka, pa dashur të lë askënd pa përmendur, sepse të gjithë kanë qenë ata që e kanë bërë filmin. Nuk mund të bëhet dot vetëm me një protagonist, absolutisht. Por, si ke përzjedhur personazhet, aktorët? Ka qenë vetëm përzidhin nga ana jote, apo? Kryesisht ishte nga ana ime. Ne kemi një tabel të bardhë të studio, po themi, dhe aty i kam vendosur fotot e se cilit, pa i thënë akoma atyre për çfarë bëhet fjalë. Do më ishte një paka shumë manifestim, le të quim. Isha vendosur fotot e se cilit për se cilin rol, dhe maksimumi ishin dy opcione për se cilin, maksimumi. Dhe të gjitha planet A që kisha, në 95% kanë dalur. Pra plani A që kisha, pa ja propozuar akoma rolin, mbase qëllova në shenjë, mbase kisha një intuit që do i shkonte, do i qëndronte, do i pëlqenin. Me zi përisja të punoja me ta, kam mësuar nga se cili, jashtë masë. Më trego pak reagimin e tyre, si ishte në momentin e propozimit të rolit që ke folur për filmin? Ishte shumë më dashamirë se çprisja unë. Unë kisha këtë stepjen duke përdorur këtë termin gjithmonë komercial. Dhe kisha këtë stepjen që treqeriku për i tyre që janë aktorë, statusi, apo themi në gjithmonë në vepra serioze, mendoja mos do e parajgjikonin pak këtë zhanërin, po në fakt ndodhi e kundërt, tek ata si artistë vërtet nuk i intereson shumë zhanëri, intereson materiali. Dhe materiali ishte i qepur, dinjitoz dhe nuk parajgjikuan më shumë. Asë nuk më parajgjikuan mua. Cilat ishin përgjigjet e tyre? Na i bësh pak më të dukshme edhe për ne, që jemi kurioz. Përgjigjet? Po për shumë unë më skeptiku isha me Benin, me Arben Baraktarin, sepse ishte edhe në distancë. Dhe nuk përbonim do të një komunikim përballë, që të shikoj reagimet apo të shikoj... Jeto në Francë, nëse nuk gabohem. Po, edhe nga që ishim gjithkohës me telefon dhe duhet përqendroheshin gjithë shisa tek zëri për të kuptuar që qasje e ka ndaj këtij filmit. Dhe i thoja gjithkohës, i merja shëmbuj tjerë për ta lehtësuar pak dhe i më thonë të Aldo, pa problem, e kuptoj, nuk ka si problem për mua, që është... Ndoshta e ka kuptuar dhe tensionin të nëzi një regjizor i ri duke i ofruar një skenar, një aktori me famë, le të themi, dhe eksperiencë, absolutisht. Edhe jam pasë. Dhe tjetër, përveç Arbenit, cilat ishin reagime? Nik Xhelila i për shëmbull. Po, Niku për shëmbull, Niku, duke qenë që Niku ka vite që ka ikur, jeton jashtë, Niku ishte si një në sërtarin e dëshirave. Dhe thoja, po let jetë aty, ta shikojmë, base mund më zbohet, kur, po let jetë aty. I qetëm kontaktun, falë një miku tim që kam baruar dhe i këtu, cili e ka kushëri. Dhe flasë me Nikun dhe unë i propozoj një rol tjetër, gjithmonë në këtë paragjykimin tim që do jeti zënë dhe base
rëndësika ta kem, sesa mos ta kem fare, dhe i jap një rol, i propozoj një rol më të vogël. Dhe më pak impenjim. Më pak impenjim, okay. Më pak ditë punë, t'ja bëj edhe më të lehtë. Mos jap shumë arsye për të refuzuar. Dhe në fakt Nikun e tërheq. Niku është shumë artist për mua dhe ka një intuit të frikshme. Dhe e tërheq roli Maxit, më thot, shiko këtë, thot, sepse te ky unë kështu kështu kështu. E gjej veten. Po. Edhe punova me të. Bëra pak si i vështirë kot. Okej. Okay. Mirë, tani mund t'i themi se gjash realizuar. Ja, bëra pak si i vështirë kot, po që ishte kështu no brainer, si thot amerikani, do të thonë ishte pa shumë tru që, okay. Që i rrinte jashtë masës. Okay. Pra një ke kohë 20 ditë, po tha, në shtator kam ca projekte, po tani jam kështu. Çfarë mund të na tregosh një ngjarje e cila ka ndodhur në backstage, një situatë e papritur, le të themi, që të është dashur ta menaxhosh. Qoftë një mosrënie dakord midis aktorëve, se ndonjëherë ta vështirësojnë edhe punën. Kanë qenë shumë. Okej. Okay. Kanë qenë shumë. Filmi jonë u bë për një kohë relativisht shkurtër. Domethënë ishin 23 ditë çirimi, mos gaboj plus një ditë prapambetur, por zhanri që ishte, impenjimi që kishte, shumë skena, shumë makina, kostume, kohë e vështirë, domethënë ishim në mes të gushtit, ishte një vapë jashtëzakonshme. Të gjitha këto çonin në vonesa, po ato vonesat mblidheshin fund ditës. Kështu që ka patur shumë. Një nga skenat që po më vjen tani, që më vërtet ishte shumë e bukur, na zbukuroi ditën. Ishte një ndër ditët e para të xhirimeve që kishim me Olsin. Dhe supozoj që të bllokonim trafikun, dhe kemi bllokuar gjysmën e bllokut. Kishim një 25 makina figurantësh. Dhe Olsi ishte si polic. Do të që të gjithë e kam besuar që ishte polici vërtet. Dhe më në që kur e pam nga largë, thash, mos thash erdi policia dhe në ha probleme. Fare që është Olsi. Dhe më po vinte, që që po ndodhë të tha, këtim kokën, thash, mos. Thash, ku e shohu në Olsi, po ishte identik. Dhe gjithë e dita ka qenë shumë e këndshme. E kishte përthithur rolin me një herë, a? Shumë e këndshme, sepse talë me gjithë kalusit, dhe më thënë, i binte bilbilit, stop aty, ndalonin ato, dhe më thënë që po bëj. Dhe më nasi njëris po e kupton dhe që në fakt e Olsi dhe a ishte ditë e këndshme. Ishte gjetur pikërisht roli i duhur. Mirë, krahas, në fakt, unë nuk dua të flasim vetëm për filmin, sepse gjithmonë artisti, krahas jetës së tij artistike, ka edhe një jetë tjetër, paralele, që është familja, që është, duam të dim më shumë nga karakteri Aldo si personazh, si njëri gjatë jetës e ti, se si funksionon rutina e ditës dhe jetës tënde, supporti ytë më i madhë në gjithë këtë rrugëtim e tjere tjere. Kemi shumë pytje, të cilat do t'jenë në një blog pytje shtë shpejta me përgjigje esenciale. Okay. Cila ka qenë puna jote e parë? Puna ime e parë? Kamarier. Në ofkam absurde që dikush të ka dhënë ndonjëherë. Po, teknikisht do thoja mendje madh, sepse mund të jetë perceptuar i tillë, po me sa di unë nuk jam. Çfarë të bën për të qeshur? Po për qeshur më bën çdo gjë, me thënë drejtën, jam tip shumë i qeshur, kështu që jam shumë pozitiv, jam shumë optimist. Por qeshëm bën çdo gjë, qesh shumë. Nga ana tjetër, çfarë të bën të qash? Më bën të më qaj. Po mund të më bëjë edhe një film shumë i prekshëm, i cili trajton drama jetësore, ekzistenciale. Nga ana tjetër më bën të qaj, po themi, deri diku një dashuri e mos shprehur, se kemi pak si kulturë që të mos shprehemi shumë dhe ndërtohen komplekse nga njëherë, ndërtohen ca mure dhe kjo është, mendoj që është dramë. Njeriu është për një periudhë shumë shkurtër në jetë dhe duhet t'i thotë gjitha gjërat, të mos marrë shumë pengje me vete, sepse në fund ditës nuk do kthehemi kurrë më, kështu që pse të mos i lëmë gjitha këtu. Cila është arritja më e madhe jetës tënde? Arritja më e madhe mendoj që gjithmonë për mua do jetë që të bëj prindrit krenar. Dhe ato thonë që janë, po kam qef t'i bëj më shumë. Kështu që mendoj që kjo është të paktën personalisht e imja, është si synim që bësh prindit krenar. Shpesh përdorim thënien jetë si në për filma.
Me cilin nga filma do ta personifikoj jetën tënde? Po, deri në kohë të tani vonë, dhe më thonë, nga që jeta ime ka qenë deri diku aventureske, pra nga një profesion tjetrin, apo nga një shtet në tjetrin, më kujton këtë filmin Catch Me If You Can, me Leonardo DiCaprio, një cili mundohi në shumë profesione, t'ja dilte, edhe pse vinte nga një varfëri, si që vinte ka i në filmin, që më base Catch Me If You Can. A ke patur një model në fushën e kinematografisë, mbi të cilin jeni bazuar dhe bazoani? Janë shumë, po kam qef të them Christopher Nolan, nga vetë fakti që ka nisur në një formë shumë autodidakte, ka bërë filmin e tij të parë pa buxhet, e ka bërë me sforcë, e ka bërë me shoqërinë. E ka gjuar në një vit kohor duke gjuar fundjavave dhe gjithë kjo gjëja është shumë frymëzuese për mua, më bën të mendoj që nuk është pengesë as buxheti, as mbështetja, por është synimi dhe pastaj gjithmonë ka një zgjidhje. Si e motivon veten? Po, ja, e shofën pasyrë dhe i thëmë forcë. E motivoj duke i vënë qëllime, duke i vënë qëllime ditore, e motivoj duke i kujtuar gjithmonë synimin. Jam mirë njohës, mundohëm të jem gjithkohës mirë njohës, duke numruar të mirat që kemi dhe jo atë që na mungojnë. Këtë besoj shumë fort. Edhe kur ndihem mirë njohës, dhe më thënë nuk, sikur nuk shoh asë frikë në horizont, as mungesa. Edhe kjo është goxha motivuese për mua. A ke patur një njeri në jetën tënde i cili ta ka shtrënguar dorën fort dhe të ka dhënë gjithmonë suport në gjërat që ti ëndërron të bësh dhe të bohesh? Familja ime në përgjithësi ka qenë shumë suportuese në përgjithësi. Ortaku im, i cili është producent i filmit, është shumë suportuese dhe shumë model i mirë për të ndjekur. Partneri është suportuese. Dhe jam munduar të rrethohem me njerëz suportues kryesisht. Kështu që nuk është vetëm një, se do i bija në qafë tjerëve nëse them vetëm një. Nëse larg qofsh shtëpia juaj merr zjarr. Pasi të keni shpëtuar familjarët apo ndonjë kafshë shtëpiake që mund të keni, cili është sendi që do të merrnit me vete? Do thoja laptopi sepse kam shumë shënime, kam shumë shkrime. Shkruaj në të. Është, si thosh, organizimi im i 3-4 viteve të fundit aty. Mendoj që është që e më me vlerë për momentin. Nëse unë të uroj ta kesh jetën sa më të gjatë, edhe më shumë se 100, por nëse do të jetoje deri në moshën 100 vjeçare dhe do të jepej mundësia të zgjidhje midis të mbajturit trupin apo trurin e një 30 vjeçari, këtë do të zgjidhje të mbaje? Trurin 100%. 100%. Ku bazohesh për zgjedhjet që bën në jetë? I kushtoj rëndësi shumë madhe intuitës. Bile tentoj ta stërvis intuitën. Mendoj që është një shqis që e nënvlerësojmë shpesh, por është një shqis që nuk ka shumë kuptim po ta zbërthesh shkencërisht, po është diçka më hyjnore, do thoj edhe. Nuk paragabon, kështu që intuita është një ndër ato. Cila është pika jote e dobët? Pa, për momentin është vajza ime, pika dobët, ajo është absolutisht, s'ka asnjë tjetër. Cili është momenti më i lumtur i jetës tënde? Momenti më i lumtur është kur janë disa. Më kryesori do them do ishte lindja e vajzës, sepse e pret një krijesë, po themi, për 9 muaj, po disë të ke parë atë, e ke parë maksimumin në një eko, po nuk e ke parë fizikisht edhe nuk e nje. E je shumë kurios të shohësh. Dhe kur kam hyrë tek dhoma e inkubatorit, po themi, dhe ishin shumë fëmi, e mbaj mend si sot, në fakt, po i kaloja fëmijët e tjerë me radhë, sepse sikur e dija që janë fëmijë këto. Po më drejtonte diçka për tek ky fëmia tjetër dhe që kur e pash tash se nuk kishte doktor aty. Dhe që kur e pash tash ky do të jetë imi. Dhe erdhi infermieri dhe tha po, tha ajo është Akira. Alo, të falenderoj, edhe pse jemi në pozita ku ndodhem, le të themi pas kurizitant.
Por doja që gjatë kësaj interviste të merrje hapësirën më të madhe të mundshme për të qenë sa më i pandikueshëm në dhënien e përgjigjeve të tua. Të falenderoj për rrëfimin e jetës tënde, për rrugtimin, të uroj sa më shumë suksese edhe uroj që policë për kokë të ketë një dysh. Faleminderit ty, urime për misionin, është shumë interesant, është diçka që na mungon, sidomos në këto kohë kur çdo gjë vërtitet rreth klikimeve, rreth skandaleve. Edhe faleminderit për urimin për filmin tjetër. Ndodhemi në Universitetin e Arteve, në këtë pjesë të Art Culti, do të intervistojmë pianisten e cilën e ka përfaqësuar jo vetëm në skenat e vendit ton, por dhe në ato mbar botërore, Merita Regja Tërshana. Pikërisht sot është koncerti i pianos së klasës së saj. Janë emocionet e para, vetëm pak minuta për para se t'i japin shfaqjen e tyre studentët e saj, ne do të shkojmë t'a intervistojmë për emocionet e pare që ajo ka. Merita, përshëndetje, mirë se erdhe në Art Cult. Është kënaqësi të të kemë vetëm pak minuta përpara se klasa juaj, studentët tuaj të performojnë bashkangjitur stinës koncertore, të performojnë dhe të luajnë në piano. Si ndjeni, ndani pak emocionet e para me ne përpara këtij koncerti? Natyrisht ndihem shumë emocionuar, gjithmonë jam, më shumë kur nuk do luaj vetë dhe kur do të luajnë studentët. Pasi natyrisht që është bërë një punë e madhe gjatë këtij viti shkollor dhe tashi që jemi në fund përpara provimeve, ne marrim pjesë me këtë koncert klase ku natyrisht kemi zgjedhur pjesë që mund t'i shijojë çdo lloj publiku, kemi qenë të vëmendshëm të zgjedhim melodi të bukura, vepra të bukura që nuk janë shumë akademike në mënyrë që të gjithë kenë mundësi të shijojnë. Cilat janë disa nga veprat që do të luajnë? Po për shembull, muzikë shumë do ta fillojmë me një vepër barok nga Rameau, pastaj Tchaikovsky, Liszt, nga Tchaikovsky është një vepër përshtatur për piano nga baleti Arthyesi, domethënë vepra shumë të bukura që do të thuaj. Keni plot pothuajse 21 vite që jeni pjesë e stafit pedagogjik në Fakultetin e Muzikës në Universitetin e Arteve. Mirë, po në këtë gjendje, në këtë emocione, në këtë vorbull, në këtë situatë, a ju sjell ndo pak nostalgji kur keni qenë vetë studente? Vazhdimisht e mendoj në fakt se si përpiqem në këtë mënyrë të kuptoj se si ndjehen studentët edhe çfarë problematika është ka kjo moshë, përpiqem të kujtoj veten time. Un jam nga ato njerëz, nuk e di, është fat ky apo jo, që kur kam qenë në vit parë të shkollës e deri tani kam ngelur këtu, nuk kam ikur. Akoma jam në shkollë, shkoj për ditën në shkollë, që është gjë e mirë atjetër, sepse të jetosh me këtë brez, dhe me thënë me këtë fash moshe 20-24 vjeç të punosh për ditë, natyrisht që ato t'japin nga energjia e vetë. Sa vite janë bërë në total që i kushtohesh muzikës, pianos? Kjo pastaj gjithjetën. Gjithjetën, absolutisht. Ka qenë një moment decisiv, le të themi, që keni menduar do i zhdorë? Unë asnjëherë s'e kam menduar këtë, po ka qenë një moment decisiv që mamaja ime më ka thënë që ky është momenti për të zgjedhur do të vazhdosh rrugën, sepse deri në atë kohë nuk e kisha shumë të ndarë akoma mendjen do vazhdoja për piano apo jo, por nuk kishte asnjë alternativë tjetër përveç se muzika dhe piano për mua. Cili është një posikur i momentit që ju e keni si objektiv ose si qëllim për një të ardhme të afërt, le të themi? Për të ardhmen do vazhdoj të ndjek këto ëndra që natyrisht janë shumë të paralizuara përsa i përket repertorit të pianos, kurse ajo posikur është më shumë ka të bëjë me faktin që ta zhvillosh, më thënë, karrierën dhe ta ndërtosh jetën këtu apo diku tjetër. Po në këtë pikë mendoj që jam e kënaqur këtu dhe më pëlqen që kam mundësi të jap kontributin tim në këtë vend. Kam student shumë të mirë dhe ëndra ime si pianiste, si pedagoge, është që t'i shikoj studentët e mi më të mirë se unë, edhe t'i shikoj ata që ma kalojnë. Kjo është, atëherë do ta ndjej vetën. Kjo është ambicia juaj më e madhe në momentin. Po, vërtet. Atëherë i bie që unë jam një mësuese e suksesshme. Në fakt unë kam ndaluar në një nga postimet e rrjeteve sociale ku i përket përpara dy viteve, le të themi, por do doja ta shkëpusja dhe e kam sjell sot përballë jush ku ju thoni se në fëmirin time e mbaj mend timat që këndonte këngën e Tuman Kuqes çdo mëngjes nëpër shtëpi.
Ai u nda nga jeta në një ditë dhjetori, rreth 11 vjet përpara, dhe un e kujtova mbrëm duke luajtur vallën çame të Aleksandër Peçit. Si vinu kujtimet e tua? Ky është një moment shumë special fakt, sepse un kur mendoj vallën çame, Tuman Kuqen, ajo duhet të jetë një këngë e bukur, ka pak melankoli, po është shumë, le të themi, e dashur, edhe tani është bërë shumë popullore, gjithmonë këndohet Tuman Kuqa. Specifika që un e kam luajtur, ka qenë më melankolike se ç'duhet, sepse e kisha të pamundur mos ta lidhja me këtë kujtimin e Timeti që në mëngjes, duke bërë ato, duke u rruar në mëngjes para pasqyrës, këndonte këtë këngë dhe e kam, janë dy gjëra të lidhura për mua, dhe kështu që me siguri që interpretimi im ky është ndjerë pak melankolia dhe malle. A mund ta kemi prezente sado pak atë melodi dhe në imagjinatën tonë të mundemi të përfiturojmë atë skenë? Po, mund t'ju tregoj për shembull dy gjëra se tani që e kam luajtur njëherë, kështu mendoj që mund ta luaja siç e shijon gjithë. Po ne mund ta kemi se pianon e kemi këtu, ajo që është edhe ju kryesorja, kështu që është një moment që natyrisht pianist për te përveç me edhe ta luaj në mënyrë shumë të gëzuar për shembull. Mirë, për mua model melankolike, domethënë është jashtë meje. Po kam përshtypjen që ndoshta dhe unë do të shkoj drejt asaj sepse i mat do donte që të më shifte mua ta gëzoja këtë moment edhe e di që pa më shef diku nga larg aty ku është. Merit, cila është dhurata më e bukur që keni marrë në jetën tuaj, qoftë edhe ajo shpirtërore? Po, un kam një dhuratë shumë të madhe që kam marrë në jetën time që janë tre fëmijët e mi. Me të cilët absolutisht që ke një dashuri të pandashme as me njërin dhe me tjetrin. Zoti më ka dashur shumë që mi ka dhënë, kështu që asgjë s'krahasohet. Një nënë e bekuar. Absolutisht. Cilët prej tyre i ke injektuar muzikën? Kam përshtypjen që të tre kanë shumë dashuri për muzikën. Po për shembull vajza ime e dytë po bëhet edhe një çik artiste. Një çik artiste. Një çik artiste se po studion për inxhinieri në fakt që ka të bëjë me virtual reality, për realitetin virtual, po gjithashtu merret edhe me art edhe me muzikë edhe me vizatim. Bukurim. A kemi një kolon zanore të jetës tuaj që ju ka shoqëruar ndoshta për shumë gjatë? Unë vazhdimisht kur marr një repertor të ri, pëlqej edhe dashuroj me vepra të reja, po sot ndjehem për të luajtur këtë valsin e Chopinit. Bukur, do ta ndjek me kënaqësi dhe qëndroj këtu pranë në timin magjik të pianos. Thank you.
ti një diell, un sapo bura re një shenjë gjys dielli që ju keni këtu, po pjesa tjetër jeni ju që gjysa e ka goca gjys. Okej. Mirë, kështu dashur miq, e mbyllim edhe Art Cultin për ditën e sotme. Jemi vetëm shumë pak përpara koncertit që edhe merita me shumë emocion po e pret. Gjithashtu i bashkohet stinës koncertore apo jo? Mirë, kështu që të shtunën tjetër me të tjerë personazhe në orën 5 në Euronews Albania. Mirupafshim. Mirupafshim.